can fly. Krista Lia ish përthen dhe jurisë Dancing with the Stars për dorët në ekranin për të tandur Valbona zhvjetruar. Krista Lia i ftuar sot në një emision për të folur rreth Dancing with the Stars në pragjysmën finale, e cila është mbajtur, i ka thënë të vërtetat si që vetëm ai din, më të ftohta se kur, si pas Kristit këtë vit nuk ka pasur kërcim, por vetëm riktim të spektakleve të shkuara të Big Brother VIP, ndërsa Juria ka përdorur ekranin për kunja për të tallur me konkurentët, teksa tha shumë troç, dua ta shikoj të dëgjoj të flitet më shumë për kërcim, është përfolur më shumë për dinamika të kaluara, janë bërë kunja majtas djathas. Juria përdor ekranin për kunja me njëri tjetrin për të tallur me pjesëmarrësit në mënyrë shumë bullizuese, e ka më tepër për Rojtën se ajo e ka kunjën të veten në komunikim mediatik, ndërsa nga Iliri prisja një gjë më teknike, është sformuar nga Olta, tha Kristi, teksa nga ana tjetër u shpreh se Valbona është tashmë e vjetruar për atë spektakël dhe nuk sjellë risi duke mos bërë asnjë ndryshim, edhe pse është pjesë e jurisë, teksa u shpreh. Valbona ka ide shumë të vjetruar mbi kërcimin, ka prezencë skene të viteve 2000, është prototip femër simpatike, por në këtë rast nuk e di ç'është ashton si juri të kërcimi, nuk ka ndonjë rëndësi është apo jo, s'është ashton ndonjë gjë në ide. Tha Kristi tepër hapur teksa tha se pret më shumë në finale dhe ta fitojë ai që e meriton. Kristi u pyet edhe për jetën private, teksa çuditi shumë kënd, teksa tha se është edhe në plane për të martuar nëse gjërat po shkojnë kështu siç janë. Ai tha se ka gjetur vetveten dhe partnerja e re e tij, të cilën e prezantoi zyrtarisht edhe në ekspozitën që bëri së fundmi, teksa tha se gjërat janë më serioze se kurrë dhe dy familjet e kanë bekuar lidhjen e tyre.